E kur na fillojmë këtu, edukimi fetar brenda institucionit familje, po ashtu zhvillohet në institucionet edukative arsimore. Edhe se na në studime e kena pas lëndën e religjionit, na kemi mësu për gjitha religjionet, për gjitha besimet. Mirë po nështë shumë e vëndshme te me eduku dikën deri sa të shkon me kry studimet. Çka ai A kanë personi i veç cili formu në disa po aspekte të karakterit? çka ai personi i cili vendos me studiu teknikon nuk e ka asnjë lëndë e cila edukon aspektin fetar. Mas ne një ku xhamit frekuentohen nga pjesa e moshës shtyme, shumë mirë nëse frekuentohen edhe nga rinia që tash ka mas pak më të madhe, mirë po mos shkojnë te ato ekstremet. Për shembull një rast edhe individuale që ose raste ku kam punu me njënën prej kolegeve që tash ajo ka vendosur edhe me lën punën edhe ka konsideruar që puna është haram nëse ti punon në institucion ku ka meshkuj. Janë zgjidhje individuale, ti si vendos me u verë, si vendos me u duk, Sakt. në çka don me bu me personalitetin tën. Mirë po ju më u interpretu që na deri dje kena pas mungesë të karrikave dhe është dashur me ul me një karrik me te, e le ajo nuk e kanë vlerësuar më që duhet me vazhdu me punu në një institucion ku ka edhe meshkuj. Atëherë, unë nuk menoj që feja e thëtë këto. Unë atë sa kam ledzu për fejnë dhe për normat shoqërore, Kurani nuk do në gjinin. A është kështë? Shumë sakt, shumë sakt. Edhe na duhet ti përmbahemi atyne që gjithë trajtohemi si njerës. Për diri sa, Kurani thëtë ledza, hullum ta, edhe bëu i ditën, atëherë ty për të epë egzistencen, ta ka dhonë shëndetin, ti ka dhonë gjymtyr, ta ka dhonë mendjen, edhe të sprovan me të smurit, sprovan me të moshuarit, sprovan me personat me aftësitë kuvizume, sprovan ndoshta edhe me një ndihmis nga cilën ti duhet të ofrosh ad hoc edhe në rrugë. Ndodhi ndoshta para një 3-4 dite, një person me aftësitë kuvizume ju shpërndon gjitha parat cilat pa temta sepse kish problem me menaxhimin e sjelljeve të durve të ti, personi i cili ish përball, ulën me ta, nuk po lëviz, tha hajtë se tash vje kamarierë dhe im ledhe dhe u qova dhe po jam ledhe atu parat sa do që i kishte. Edhe shpesher na humanitetin e kem qitë të dorës së dytë kur duket. Shumë mirë e potencaj hoxha që nuk kemi nevoj për fotografi nëse na i dhurojmë dikujt diçka. As kjo që po e thamë nuk është për reklam. Mirë po është që na duhet të bëjmë mirë edhe pa na pa askush. Na e tregojmë kulturën dhe humanitetin tonë për ballë njerëzve cilë t'i kemë. Nëse unë nuk e respektoj, nuk i jëm human, mas pari me antarët e familjes cilë t'i kam shpe. Nuk muj me qenë human me asë njonin prej njerëzve cilë t'i takoj si dal nga dera e shtëpisë. Nuk vlen ai humanitet nëse ti nuk tregosh human me prindrit e to, me vëllezrit, me motrat, me këshin e parë, sepse konsideruar që ti ke me dhon llogari edhe me këshin e parë, cilin ke jetu. Edhe kjo ka qenë vlerë traditë që është shumë e rëndësishme ti me pas kujdes dhe kanë ikë këshin e parë. Edhe është fat. E krejtë që tu neve na imësën edukata familjare, na imësën edukata fetare, na imësojnë normat shoqërore. Normat shoqërore nuk i thojnë, normat shoqërore cilat i takojnë një shoqënie të shëndosh, nuk thet me bu keq, nuk thet me dal me kriju dame të tjertë, e jo nuk është normë shoqërore që se cili me po punën e vetë. është normë shoqërore me po punën e vetë, pa i ndërhy, pa e përgëju askant, pa i ndërhy në punët e ti, që shpesh herë të na tashmë ka i natët të ndryshme, kur flasim për të moshuar, flasim për prind, po flasim për ato kategori cilat ka nevojë me asgjë dorë ne, që jemi matri, që ka nevojë për ne. Ti personin cilin e ki për shembull prind ose dikë tjetër i cili është rreth 50, kry nevojat e ti vet, është dëm nëse ti e paralizon dhe i thu ose pret, i thu tash ti un ti e këtu në shtëpi me pas si shërbëtor ose me pa me qeni detyrum që me të shërbity ju.
por diri sot ti jaft mi realizu nevojat e tua, atëherë ti dush me qenë human edhe për ata persona cilët tregojnë kujdes ose një respekt. Mirë po ta kem të qartë që respekti fitohet, asnjëherë nuk do të imponohet. Se ai i cili menon që ka fitu respekt të imponum, e ka shumë gabim, cili e ka një konflikt të madhë dhe shumë problematik me veten, po ti lëm gjona të rjedhin që na ti fitojmë, ti meritojmë, sepse kështu konsideroj që është më halal në këtë aspektin që mund të na kuptojnë gjithë. A ki me vazhdu me nejtë teleshikus rasisht, a jo? Po e marim, se e di që tani po zgjohet në mendimet. E disha më lidhë me flokën, rrugë. Po, mirëmëngjesi.